Për ata që kanë jetuar në fshat. Shkruar nga Besnik Palnikaj. Në gjurmët e gurrave kam pi ujë të ftohtë. E shtigjet e malit krejti kam shetit. Kam hangër bukësherepi me mazë të nxehtë edhe tamlin me kre e kam pi në korit. Jam rriti zbathun dhe herë me harna, duke hip në pemë e duke ula në prue. Kam valzu me qingja, rotullu në fusha. Shumë herë kam lidh plagë që mu kanë shërue. Kam folë me hanën, ndër ara e ligata. Dhe didëllonjat shumë i kam gjurmue. Kam vaditun ara me fenerë në duar, argat për argat, fshatart i kam dimue. Në zhegun e gushtit, shumë e malë kam pre. E në bregun e lumit kam blue në mulli. E kam vu kazanin, e mirakia më deh, e s'ka kujtim më të bukur, se koha në malsi. Në gjak, fërligun e kam vu për miqt, dhe trarët e shpis prej bjeshkës të ingre. Kam zanë troft në lum, i lagur nga shiu, trungjet e pemve kam përdor për stre. Kam këndu e kang, në muzgun e mbrëmjes, këmbore zile afroeshin fshat, kam lujt futbol, cingla në përfusha, në shpirt dhe zemër kam qenë shumë rahat. Edhe pse disa, malok më kanë thirë, mbase shumë prej tyre nuk i kam në gjuë, unë i kam falë, se asgjë nuk dinë sa mirë në fshat trupi mundet me pushue.